Një dit pasi u shkarkua nga pozita e kryetarës së Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, Valdete Daka ka mbajtur konferencë të jashtëzakonshme për media. Në këtë adresim vendimin e presidentes Vjosa Osmani, për shkarkimin nga pozita e kryesuese së KQZ-s, Daka e ka quajtur si politik dhe jo kushtetues. Si pasaj, arsyetimi përdorur në vendim nga presidentja e vendit është qesharak dhe i porositur. Ky është një vendim jo kushtetues dhe i pambështetur në ligj. Këtë them duke u mbështetur në faktet se arsyetimi i dhënë në shkarkimin tim, jo vetëm që është i paligjshëm, kontradiktor me vetveten, por edhe qesharak. Të akuzohen për mospunë dhe për vendimet kolegiale, të cilat janë marrë nga të gjithë anëtarët e KQZ-s dhe të ndeshkohen vetëm se kam aplikuar kushtetutën dhe ligjin, është absurditet i llojit të vet dhe sipas të gjitha gjasave vendim i porositur. Daka ka thënë se për pozitën të cilën ajo e ushtroi për 11 vite, nga e para e vendit i u kërkua që të jap dorëheqje në këmbim të falënderimit publik. Unë isha e ftuar nga presidentja e Kosovës në këtë takim. Ajo ka kërkuar që unë të ofroj dorëheqje në mënyrë të vullnetshme dhe në këmbim do të pranoj falënderime publike për punën e deritashme si kryetare KQZ-s, si dhe me premtoj vazhdim të bashkëpunimit në të ardhmen. Ish kryesuesja e KQZ-s ka thënë se do t'i ndjek të gjitha rrugët ligjore dhe nëse ka mundësi do t'i drejtohet gjykatës kushtetuese. Për shkarkimin e Valdete Dakës nga pozita e kryesuese së KQZ-s, ka reaguar edhe shefi i zyrës së Bashkimit Evropian në Kosovë Tomas Zynjog. Jemi njoftuar për vendimin e presidentes Osmani për të shkarkuar shefin e KQZ-s, e përcaktuar një të ri. Është e rëndësishme që të gjitha procedurat të jenë në linjë me ligjet e Kosovës dhe që pavarësia KQZ-s të ruhet duke siguruar përgatitje profesionale në kohë për zgjedhjet lokale dhe për reformat në ligjin për zgjedhje. Ndërkaq, këtë vendim si jo kushtetues e kanë vlerësuar edhe njohësit e kushtetutës dhe të fushës së drejtësisë. Vendimi tjeshëm ka thyer një parim kushtetues, një parim ligjor që e garanton pavarësinë e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve nga shkarkimi të tillë, atë sigurisht që prek demokracinë, prek po ashtu edhe procesin gjithëdor që mund të ndodhë në fund të këtij viti lidhur me zgjedhjet lokale. Të hënën presidentja e vendit Vjosa Osmani e ka shkarkuar Valdete Dakën nga pozita e kryesuese së Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, e më pas në të njëjtën pozitë e ka emruar gjykatësin Kreshnik Radoniqi.